Grupi i punës për balancimin e njësive zgjedhore ka anuluar sot takimin për të gjetur një zgjidhje të pranueshme për të katër partitë më të mëdha parlamentare. Grupi përbëhet nga katër koordinatorët e grupeve parlamentare dhe tre nënkryetarët e kuvendit. Koordinatori i grupit të deputetëve Partia Demokratike Shqiptare Imer Aliu për televizionin Koha sqaroi pozicionin e Partisë Demokratike Shqiptare. Partia Demokratike Shqiptare kërkon që njëherë e përgjithmonë në Maqedoni të vlej barazia e votës. Nuk mundet që njësia zgjedhore nr. 6, që është me shumicë dërmuese shqiptare, të ketë 10% më shumë votues se sa njësia zgjedhore nr. 3, që është me shumicë dërmuese maqedonase, dhe njësia zgjedhore nr. 4, që është njëjtë. Dallimi ndërmjet votave të njësisë zgjedhore nr. 6 dhe këtyre dy njësive zgjedhore është shumë i madh. Bëhet fjalë për 30.000 votues, ky fakt në mas të madhe ullë numërin e deputetëve shqiptarë në Parlamentin e Maqedonisë dhe sigurisht e then parimin kushtetues të barazisë së votës. Përse vota e shqiptarit duhet të vlej më pak, se sa vota e shqiptarit të Tetovës për shembull, se sa vota e Maqedonasit të Prilepit të vlej më shumë. Do thonë, kjo po ndodh dhe për fat keq BDI-ja po bën vazalitetin si gjithmonë, edhe këtë herë, po bën vazalitetin dhe ndihmon partive maqionase që ta realizojnë këtë. Mos harrojmë se ishte Partia Demokratike Shqiptare në vitin 2011 që kërkoi nga 3% sa ishte atëherë përqindja që mund të lëvisë numri votuesve në përgjegjësi zgjedhore të ulet në 1%. Dhe përgjigja e BDI-së dhe VMRO-së ishte këtë 3% që ne bëm 5%. Dhe si pasoj e kësaj, sot kemi problemin e mos barazisë së votave dhe shqiptarë dëmtojnë në mas të madhe. Këtu janë kalkulime politike të maqionasve, të cilat BDI-ja po undimon, vetëm të analizoni se si kanë rrjedh punën. Para disa viteve e bartën gjysmën e Dibrës në njësinë zgjedhore nr. 5, duke e pas në nënën tjetër gjysmën e Kërçovës në njësinë zgjedhore nr. 5. Do ishte shumë logjike që pjesa tjetër e Kërçovës bartët njësinë zgjedhore nr. 5, mirë po këta këshu i bënë punë gjysma, dhe tash do të tentojnë që këtë pjesë që ka ngelë për disa 3 apo 4.000 votuesi, ta bartë njësinë zgjedhore nr. 5, me çka nuk barazohet vota. Ndryshe në tavolinë janë dy propozime edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Njëra është për rishikimin e kufive të njësive zgjedhore 2, 3, 4, 5 dhe 6, kurse tjetra është vetëm për kalimin e vend të votimeve të Dibrës në njësinë 5 zgjedhore. Megjithatë, partitë paraprakisht janë shprehur me qëndrime tërësisht të kundërta.